Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Ja receta e lashtë që ju ndihmon të shëroni dhimbjet e gjunjve, vetëm me të verdhë të vezës. Gjunjët janë nyjet më të rëndësishme në skeletin tonë. Falë tyre ne mund të performojmë lëvizje të ndryshme si vrapimi, ecja, qëndrimi ulur, e shumë aktivitetet të tjera që i bëjmë gjatë përditshmërisë tonë. Dhimbja e gjunjive është tejet e parehatshme, sepse gjunjet janë pjesë e trupit që e bartin thuajse të rëpeshën e trupit. Faktorët kryesor që shkaktojnë dhimbje të gjunjive janë lëndimet, zgjatjet, mbipesha, artritjet e tjera. Në rastet të caktuara inflamacionet mund të çojnë deri në humbje të mobilitetit të gjunjive. Kjo është arsyeja se përse është e rëndësishme që ta trajtoni dhimbjen e gjunjve sa më shpejt që t'jetë e mundur. Për ta trajtuar këtë problem, ekspertët kanë prezantuar një ilaç natyral, përbërësi që u duhen për këtë janë: të verdha të vezëve, 2 lugë çaj me kripë, një fasho elastike. Si ta përgatisni recetën? Rriheni të verdhën e vezës, shtoni kripë dhe përzjeni. Përbërjen vendosini mbi gjuhë dhe pastaj lidheni me një fasho elastike. Këtë rekomandohet të përsërisni 4 herë në ditë. Pse funksionon ky ilaç? Kripa ka përbërës të lartë të magnezit. Absorbimi i saj përmes lëkurës ndihmon në zvogëlimin e inflamacionit. E kjo pastaj e lehtëson dhimbjen. Nga ana tjetër, e verdha e vezës ka përmbajtje të lartë të proteinave dhe mineraleve, të cilat i forcojnë indet, venat dhe eshtrat në pjesën e trupit ku aplikohen. Në këtë mënyrë, ju do të përmirësoni gjunjët tuaja dhe nuk do të keni më dhimbje. Është e rëndësishme që ta aplikoni këtë recetë direkt mbi gjunjët tuaja për të mos pasur më shumë probleme. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'i informohet dhe miqtë tu. Si ta përdorni të verdhën e vezës për rininë e lëkurës? Për kujdesi për lëkurën të butë dhe të lëmuar, është shumë i rëndësishëm për parandalimin e plakjes së saj, veçanërisht në përpjekje për të luftuar rrudhat. Pavarësisht se sot, në dyqanet kozmetike apo dhe në farmaci, gjenden dhoje të ndryshme të kremrave dhe trajtime për lëkurën e fytyrës, disa përbërës natyral funksionojnë në vërtet mirë. Vezët janë një mënyrë ideale për të marrë më shumë proteina dhe vitamina, për të cilat lëkura ka nevojë. Veza ofron një spektër të gjëra të balancuar të përfitimeve, siç janë proteinat, yndyrnat dhe ushqyesi. Të verdhat e vezëve janë ndër të paktat ushqime që përmbajnë sasi të madhe të vitaminës D. Hap poret e lëkurës. Përdorimi të verdhës së vezës në lëkurën e fytyrës ndihmon në hapjen e poreve, duke larguar papastërtitë dhe duke i dhuruar lëkurës shkëlqimin dhe butësinë. Rrihni një të verdhë të vezës, shtoni disa pika lëng limoni për të larguar aromën e vezës dhe lyeni atë në fytyrë. Mbajni derisa veza të thahet në lëkurë dhe më pas e shpëlani fytyrën me ujë të ngrohtë. Bëjeni këtë trajtim për të paktën një herë në javë. Është ideale për lëkurën e thatë. Kombinoni një tas të vogël me të verdhë të vezës me një kokër veze, një lugë gjethe mjaltë dhe disa pika vaj bajamesh nëse keni. Në të kundërt përdorni vaj ulliri. E verdha e vezës është e pasur me vitamina A dhe proteina, duke ushqyer lëkurën. Aplikojeni masën në fytyrë dhe mbajni aty për të paktën 20 minuta, dhe më pas shpëlajeni me ujë të ngrohtë. Edhe këtë trajtim mund ta përgatisni të paktën 1 ose 2 herë në javë. Lëkurë elastike dhe parulla. Aplikimi i rregullt i të verdhës së vezës 1 deri në 2 herë në javë për lëkurën ndihmon në parandalimin e rrudhave dhe të ndosjen e lëkurës. Mjafton të përdorni të verdhën e vezës të kombinuar me pak lind limoni për maksimumin 2 herë në javë dhe lëkura juaj do t'jetë e re, e butë dhe e lëmuar. Është e këshillueshme që të mos e përdorni të verdhën e vezës nëse ju keni alergji prej saj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu. Nëse kërkoni të jeni të bukura, e bardha e vezës, sekreti i duhur për çdo femër. 5 receta që duhet t'i di çdo femër. Këto janë 5 receta me vezë dhe 5 probleme të lëkurës që zgjidhin ato. Janë shumë të thjeshta dhe ingredientët e tyre gjenden shumë thjesht në çdo kuzhinë.
Përmbajtja e vezës me proteina, vitamina dhe minerale e bën atë një aleatë të shkëlqyer në kujdesin e lëkurës, në mënyrë shumë ekonomike. Maska për fytyrën që ne duhet të ndajmë me ju në këtë video është shumë e veçantë, sepse ajo ka disa përdorime. Ajo mund të përdoret për të pastruar fytyrën, por gjithashtu i jep pasaj shkëlqim dhe i heq lizat e vdekura dhe tonifikon atë. E bardhë veze me mjaltë. Për të recet ju duhet një bardhë veze dhe një lugë çaj me mjaltë. I përzjeni së bashku të dy përbërësit, derisa të formohet një masë homogjene. Dhe më pas e aplikoni atë në fytyrë dhe në qafë. E lini të pushoj për të paktën 15 minuta dhe më pas e shpëlani atë me ujë të ftohtë. Kjo maske me të bardhë veze do të tonifikojë, do të mbyllë poret dhe do të shkëlqejë fytyrën tuaj. Është e mirë edhe për një fytyrë me rrudha. Prandaj, nëse dëshironi mund të aplikoni në fytyrën tuaj për të parë një fytyrë të bukur plot me shkëlqim. E bardhë veze me kos. Ju duhet një e bardhë veze dhe një lugë gjethe me kos. Mund të ashtoni dhe pak sheqer kaf, i përzjeni së bashku të gjithë përbërësit, derisa të formohet një masë homogjene. Dhe me të, masazhoni butësisht fytyrën për të paktën 10 minuta, e mbani në fytyrë dhe më pas e shpëlani me ujë të ftohtë. Kjo maskë me të bardhë veze dhe kos është shumë e mirë për të hequr qelizat e vdekura dhe papastërtitë nga fytyra juaj. Njëkohësisht, ushqen dhe hidraton lëkurën duke i dhënë asaj shumë shkëlqim. Nëse dëshironi mund të aplikoni këtë maskë në fytyrën tuaj, pasi është shumë e thjeshtë dhe ka shumë përfitime për lëkurën tuaj. E bardhë e vezës me mjedh të fshërë. E gjitha që ju duhet është një e bardhë e vezës dhe dy lugë gjethe me mjedh të fshërë. Përzjeni bashkë të dy përbërësit derisa të formohet një maskë homogjene dhe e leni atë në fytyrën tuaj për 20 minuta. E aplikoni në fytyrë me masazh ose me lëvizje rrethore. E mbani në fytyrë për të paktën 20 minuta dhe më pas e shpërlani atë me ujë të ftohtë. Pas përdorimit të kësaj maske, do të dukeni sikur sapo keni dalë nga takimi juaj me estetisten, sepse kjo maske ka një efekt lifting. Gjithashtu, është anti-rrudhë dhe kjo maske largon të gjitha papastërtitë nga fytyra. Keni fytyrë me probleme, është këshillueshme që ta aplikoni këtë maske për të hequr të gjitha problemet e fytyrës suaj. E bardhë veze me lëng limoni. Për të recetë ju duhet një e bardhë veze dhe një lugë gjethe me lëng limoni. Nëse dëshironi mund të shtoni pak mjaltë. Si fillim, i përzjeni të gjitha përbërësit së bashku, derisa të përfitohet një masë homogjene dhe leni atë në fytyrën tuaj dhe në qafë për të paktën 30 minuta. Për të marrë përfitime maksimale gjatë kësaj kohe, mund ta masazhoni fytyrën tuaj ose qafën me gishtat e duarve. E mbani në fytyrë për të paktën 30 minuta dhe më pas e shpëlani atë me ujë të ftohtë. Kjo maske do ju ndihmojë të eliminoni njollat kafe në fytyrë, do ju mbyllë poret dhe do ju ushqejë lëkurën. Nëse fytyra juaj është me njolla kafe, kjo maske është shumë e këshillueshme për ju. E bardhë veze me uthull molle. Për të recetët të thjeshtë ju duhet një e bardhë veze dhe dy lugë gjethe me uthull të mollës. Për të përfituar këtë, i përzjeni të gjitha përbërësit së bashku, derisa të përfitohet një masë homogjene. Masën e përfituar e aplikoni në fytyrën tuaj dhe në qafë, dhe për të paktën 30 minuta, i bëni masazh fytyrës suaj, dhe më pas e shpëlani atë me ujë të ftohtë. Kjo maske do ju ndihmojë të eliminoni papastërtitë në fytyrë, njollat kafe, do ju mbyllë poret dhe do ju heqë rrudhat. Është e sigurt se pasi ti provoni maskat, do dëshironi thjesht të aplikoni përsëri të njëjtën maske, nga përfitimet e shumta që do të merrni. Gjithashtu është e rëndësishme që vezët e pulave të jenë të freskëta, pasi në të kundërt nuk do të keni efekte. Të gjitha recetat që ne përmendëm më lart janë shumë të lira në kosto. Përbërësi kryesor është e bardha e vezës, dhe atë mund ta gjeni në çdo shtëpi. Nuk janë të shtrenjta dhe janë shumë efektive në përdorimet e lëkurës suaj. Kanë rezultate të mahnitshme dhe janë shumë të lira. Nëse vuani nga këto probleme që ne përmendëm më lart, mjafton të aplikoni një nga maskat dhe problemi juaj do të marrë fund. Fjala kyçe qëndron në vezët, ato gjithmonë duhet jenë të freskëta. Pasi vezët e freskëta do të keni më shumë përfitime për lëkurën tuaj, dhe në këtë mënyrë ju do të merrni më shumë përfitime nga aplikimi këtyre maskave.
Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoj ati bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu.